fit. Știam, azi Sirius morosit, ascuși se dise cum e de turtit. Sit, nuk t'i kam par që disa dit, e me duket si një vit, si një vit. Ascuși te dise cu e dreptul tip. Pse i ke atinat? Pse ne zëmbrăm tëndesc e me shira spart? Pe te se jam dhe mor, por ti pse s'me shtive sa më kishë ndor. Pse i ke atinat? Pse ne zëmbrăm tëndesc e me shira spart? Më kam praktis, ti këtë gjë duhet ta dish, duhet ta dish. Sot, ja po ta dhe me gojën plot, nëse t'vjen tani harroje që kën joft. Kur, as kush në jetës më kam praktis, ti këtë gjë duhet ta dish, duhet ta dish. Sot, ja po ta dhe me gojën plot, nëse zjen tani harroje që kën jo. Pse i ke atë nat? Pse në zëmrën të ndeske me shira spart? Në te se jam dhe mor, por ti pse s'me shtive sa më kishë ndor. Pse i ke atë nat? Pse në zëmrën të me shira spart. Me te se jam dhe mor, por ti pse s'me shkive sa më kishë ndor.